historia këti ose kom ju bo për qarë, ose për më gërzu, ose për më dhonë shpresë edhe juve. Ky person ka lindur në vitin 1985 në Punç Hall në Portugali. Ky fëmi ka qenë shumë i zgjuar në shkollë dhe i ka pas këtë nota shëmbullore, apo shumë zonë si mirë. Por ky person nuk ka pasur asnjë shok, asnjë shoqe, sepse në sytë e atyre ky ka qenë shumë i gërditshëm. Një ditë në shkollë mësuesi ia pyeti këtë person se çfarë do bësh kur të rritesh, dhe ky u përgjigj duhet të bëhesh futbollist. Të gjithë klasa apo sqeshje dhe mësuesi ai tha që futbolli nuk t'jep për të ngrënë. Babai i tij ka qenë i varr nga alkooli dhe vinte në shtëpi i dekur dhe i gëdit këtë gjithë. Ëndra këtij personi ishte që të bëhej futbollist, mirëpo babai ia plotësoi këtë dëshirë dhe e regjistroi në futboll. Dhe ky luante futboll, babai i tij vdiq. Dhe ky nga mërzia e babait u sëmur. Pas një viti ky u shërua dhe nisi karrierën e tij në futboll. Ky person tani merr 100 euro në 1 minutë. Person quhet Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro dhe është lojtari më i shtrejt në botë.